Doktor, përshëndetje. Përshëndetje dhe për ju Xheneta. Doktor, jemi në periudhën e pushimeve dhe ajo që dëshirojmë të dimë si prind, qoftë të ri, por qoftë edhe prind, sidomos të rinj, se ata që kanë më shumë se një fëmijë, ndoshta edhe ja kanë marrë dorën kësaj pune, por çka duhet të kemi me vete kur nisemi me fëmijë në pushime? E kam fjalën prej atyre medikamenteve që na nevojitën, kremrave, gjithçka tjetër që na nevojitën, ndoshta po e fillojmë me pushime në plazh. Atëherë, të pas parasysh që pushimet verore për fëmijët janë domethënë shpesh të mirë pritura dhe krijojnë kujtimet që i mojnë mand gjatë krejt jetës, për me pas një pushim i cili nuk paraqet problem gjatë kohës së pushimeve, mirë është të kemi disa medikamente dhe të përgatitur me paraprakisht që shtatë edhe ju me një çantë, me ilaçe, po në përgjithësi edhe gjëra tjera që kërkohen që ta kemi një pushim sa më të kompletuar me fëmijët. E kemi parasysh domethënë që kur shkojmë në Bregdet, pasi që jemi në sezonën e verës, mirë është që në krahas asaj çantës që duhet të mirët me vete mjekësore për fëmijët, ti kemi disa ilaçe të domosdoshme. Termometri është i pari që kërkohet të kemi me vete, për shkak që ndodh që fëmia gjatë kësaj periudhe të ketë temperaturë të lartë dhe mirë është të monitorohet temperatura. Përveç termometrit, që është mirë të jetë digital, është mirë të kemi edhe ilaçe apo preparate antipiretike dhe analgetike, siç është paracetamoli dhe ibuprofeni, si në rast të temperaturës së lartë, po ashtu edhe në rast të dhëmbjeve të ndryshme, mirë është të përdoret. E kemi parasysh që këto ilaçe i kemi në dy forma kryesisht në tregun tonë, domethënë në formë të suposteve dhe në formë të sirupeve. Pastaj është mirë të kemi një shembull një probiotik me vete që nëse fëmia ka barkëqitje, qoftë për shkak të temperaturës lartë, qoftë për shkak të udhëtimit, që është diarrea udhëtarit, apo të ndrimi i ushqimit, mirë është ta kemi një probiotik për me rregullu florën e zorëve. Nëse një fëmijë ka vjedhje dhe barkëqitje, duhet të kemi me vete edhe rehidrus oral, që janë kryesisht në formë të qeskave që treten në ujë, po ashtu është mirë të kemi ilaçe kundër vjedhjeve, që shpesh ndodh që fëmijët të kenë vjedhje gjatë udhëtimit apo të ndrimi i ushqimeve. Pastaj është mirë të kemi një shurup antihistaminik kundër alergjive të ndryshme, qoftë alergjisë kundër diellit, qoftë alergjive ushqimore. Dhe mirë është të kemi një barë kundër pickimit të insekteve, si dhe një gjell pas pickimit të insekteve nëse të shëndohet. Tani, është rëndësishme që mos na hyjë në punë asnjëra nga to, por gjithsesi ti kemi me vete në pushime dhe është po aq e rëndësishme pastaj edhe kur i marrim këto, doktor, të dimë edhe si t'i ruajmë, me qenë se po shkojmë në një vend ku temperaturat janë të larta, jemi në stin vere, duhet t'i mbajmë në ambient freskët pra në frigorifer, apo mund të jenë në temperaturë ambienti, si e vlerësoni? Xheneta, mirë është kryesisht ilaçet, sidomos ato që janë në formë të supozitorjeve, domethënë të pas parasysh që temperaturat janë mjaft të larta, mirë është të ruhen në vend të freskët. Po ashtu edhe sirupet nëse janë të hapura, po ashtu duhet të ruhen në vend të freskët për mirë rujt kontaminimit që mund të ndodhë për shkak të temperaturave të larta. Mirë, por në pamundësi gjatë rrugës mi majt në të ftoftë, mund të marrim një palet me akull dhe t'i lojmë afër ilaçeve dhe në momentin kur më rrim në vendin ku do të vendosem, mirë është të ruhen në frigorifer. Dhe një që tjetër e rëndësishme, doktor, është edhe kujdesi ndaj lëkurës gjatë kohës sa jemi në Bregdet. E kemi shumë e rëndësi pasi që ne si të rritur ndoshta edhe mund të mbrohemi nga dielli, duke qëndruar në hije, duke qëndruar në vende më të freskëta, por fëmijët nuk janë dhe aq të bindur, sidomos kur janë në Bregdet, kur ka ndoshta shumë lodra, kur kanë ujë aty pranë që dëshirojnë gjithë fëmijët, dhe është problem t'i mbash ndoshta në ambiente më të freskëta.
sado që përpiqen ndoshta edhe prindërit. Cila është mënyra më e mirë për me i mbrojt qoftë nga djegja e diellit, qoftë nga problemet e tjera që mundën me na ardhë si pasojë e ekspozimit të gjatë në diell? Si duhet të veprojmë si prind? Domethënë është domosdoshme marrja e masave parandaluese në mënyrë që një fëmijë të mos të djegët nga rrezet e diellit. Duhet të marrim faktorët kundër diellit, domethënë faktor SPF plus 30 dhe plus 50. Në ditët e para duhet të lyhet me faktor mbrojtës kundër diellit, domethënë plus 50, ndërsa pas 2-3 ditëve atëherë mund të lyhet edhe me faktorin plus 30. Është mirë të ceket që të fëmijët duhet të mirën me veti një palë syze kundër rrezeve ultraviolete të diellit, pastaj një kapel me sprej, si dhe disa rroba të lehta dhe të holla në mënyrë që mjë shmangë rrezeve të diellit. Po ashtu është shumë e rëndësishme të ceket që piku të temperaturave të larta prej orës 11 deri në ora 16 duhet të lëmë domethënë brekun e detit dhe duhet të vendosen në hapësira ku janë me ajër të kondicionuar në mënyrë që fëmijët mos të dehidrohen dhe mos të largohen prej rutinës ditore që e kanë zakonisht. Krahas SPF-it plus 30 dhe plus 50, unë gjithmonë ju rekomandoj prindve të marrin edhe një krem after sun apo pas rrezitjes, një krem pas rrezitjes ta marrin gjithmonë me veti, për shkak që prindrit gjithmonë marrin SPF me veti, po gati asnjëherë krem after sun, në mënyrë që në momentin kur fëmijët e kryejnë plazhin dhe në fund të ditës shkojnë dhe pastrohen, të lyhen me krem pas rrezitjes. Ky krem përmban vitamin E që ushqen lëkurën, po ashtu ka edhe anestetik lokal lidokain që edhe nëse fëmia është djeg nga rrezet e diellit, kjo ka ky rehidrus apo ky krem i vepron si anestetik lokal dhe ja qetëson djegjen që mundet me pasaj si pasojë rrezeve të diellit. Dhe kur jemi tek djegja kemi me frikë gjithë dhe kemi të rëndësishme ta diskutojmë edhe një gjë, doktor, meqense ja ekzistojnë pra kremra të cilat na ndihmojnë në rast se vrejmë që ndoshta fëmia është djegur pavarësisht sa jemi munduar të jemi të kujdesshëm, mund të ndodhë një gjë e tillë qoftë në fytyrë ose në ndonjë zonë të trupit, por nëse duket se fëmia ka temperaturë si pasojë e asaj djegje ose vetëm nëse vrejmë një djegje, mund të përdorim paracetamol apo ibuprofen? Rekomandohen këto të dyja apo nuk duhet veprojmë në këtë formë? Çka rekomandon? Po, Gjeneta, mund të jepet varësisht prej moshës së fëmijëve, domethënë mund të jepet qoftë paracetamoli që njihet si analgetik dhe antipiretik që është pak më i lehtë dhe pak më i butë që jepet prej moshave të vogla. Po ashtu të moshat e rrituna mund të jepet edhe ibuprofeni pa problem, domethënë në raste kur të një fëmijë kemi qoftë djegje, qoftë nga rrezet e diellit, qoftë kemi ndonjë dhëmbje akute ose temperaturë të lartë, këto mund të kombinohen edhe një herë të jepet njëna, pas 4-5 orëve të jepet tjetra. Është shumë më rëndësi nëse një fëmijë është djeg nga rrezet e diellit, te ai fëmijë duhet me pas parasysh disa gjëra. E para, duhet të lyhet domethënë me krema që janë rehidrusi lëkurës. Duhet të jepet paracetamoli dhe ibuprofeni, pastaj duhet të jepet rehidrus oral. Është mirë të jepet lëngje apo ujë sa më shpesh, po mund të jepet edhe ORS. Qeset ORS të pas parasysh që fëmia mund të ketë djersitje të tepërt, mund të ketë humbje të lëngjeve, atëherë është mirë të përdoret një hidrus oral që tretet zakonisht në 250 apo në 500 ml ujë dhe të pihet gjatë ditës i ndihmon shumë. Po ashtu këta fëmijë është mirë të mos ju ekspozohen më rrezeve të diellit, si dhe në momentin kur udhtojnë mos të veshin bluza që janë të rreshqitshme
po mirë është nëse veç veshin ndonjë bluzë të jetë e pambukut dhe të jetë sa më e lehtë në mënyrë që të mos ta përkeçoj djegjen e vendin e djegjes nga rrezet e diellit. Dhe një pyetje të fundit, meqense përmendëm edhe veshjen, gjithmonë si prindër kur kemi fëmijë të grup moshave të ndryshme, qoftë bebe, të rriturit ndoshta është edhe më kollaj, por tek bebet gjithmonë, sidomos tek prindërit e rinj, është ajo pyetja se sa çfarë duhet t'i veshim gjatë verës, sa bluza duhet t'i veshim, a mjafton ta lëm vetëm me një benkic, apo duhet gjatë natës t'i veshim edhe pijame, mbas të temperaturës, si duhet t'i veshim fëmijët, doktor, në mënyrë që të mos krijojmë pra një nxehtësi të pakëndshme, jo të rehatshme tek ta gjatë gjumit ose edhe gjatë ditës? Kjo zakonisht mvaret nga mosha e fëmijës, për shkak që ju përmendet një benkizë, domethënë kryesisht patë fjalën për moshat e vogla. Kjo mvaret domethënë nga mosha e fëmijës ose e bebeve, pastaj mvaret nga temperatura e ambientit të brendshëm dhe temperatura e ambientit jashtëm. Është një rregull e përgjithshme që fëmia duhet të veshet, sidomos fjala është për bebet, të veshet një rrobë me tepër se sa që veshet i rrituri. Tu pas parasysh që gjatë natës gjaku është ai që e nxjerr organizmin e njeriu. Gjatë natës trahnat e zemrës edhe te bebet, edhe te i rrituri janë më të rralla, domethënë zemra punon më ngadalë se sa që punon gjatë ditës. Tu pas parasysh që puna e zemrës është më e ngadalshme, edhe qarkullimi i gjakut është më i ngadalshëm gjatë natës. Kështu që mund të ndodhë nëse një fëmijë ose një bebe është e veshur me veshje jo të mjaftueshme, mund të ndodhë që gjatë natës të ketë kryesisht ftohje e periferisë, siç janë duart, këmbët, veshët. Domethënë në këto raste është mirë të ketë një temperaturë optimale, sidomos te posalindurit dhe bebet e vogla, rreth 24 deri 25 gradë të jetë temperatura ambientit, mos të përdoren te bebet kondicionerët, si dhe të veshet një rrobë më tepër se sa që veshet i rrituri. Doktor, unë të falenderoj jashtëzakonisht shumë për këto këshilla shumë të vyere, uroj që i kemi ndihmuar të gjithë ata prindër të cilët janë në merak përpara se të nisën për pushime, të dinë se çfarë duhet kenë me vete dhe si të kujdesen në mënyrën më të mirë të mundshme për fëmijët e tyre që të kalojnë pushimet të mbara. Faleminderit edhe një herë.